Atë herë vazhdojmë me pjesën e dytë të temës sistemet e ekuacioneve. Në pjesën e parë ne mësuam se si të zgjidhim sisteme ekuacionesh në më mënyrë algjebrike dhe në mënyrë grafike. Në këtë pjesë mësimore do të mësojmë se si të zgjidhim probleme me sisteme ekuacionesh. Po fillojmë kompletisht me situatën e parë. Jepet trekëndshi ABC 2 për 1 një njëshëm. Një si në figur dhe prej metri i këti të rëkanëshit 50 cm, gjeni bazën BC. Për të zidu këtë problem, ndjekim tre hapa shumë të rëndësishëm. Hapi par është përdorim të dhëna e problems për të formuar një sistem ekuacionesh. Cilat janë të dhëna e kësaj probleme? Tre këndshi, a bëtësër është të bërë një njëshëm. Atëhere, me njëherë, formojmë një sistem ku themi vrinjët ansore janë të barabata pra bëja pares me AC është dënë gjithashtu që dhe perimetri të rekëndshit është 5 pjetë perimetri është shuma e brinjëve. atërë zë vëndësajmë të dënët për kace dhe kemi 4x 4y pares me x plus y dhe formate ekuacioni pari sistemi që është 3x minus 5y barës me 0. Shfrydëzëm dhe të dhanën e 2 perimetrin, përmë shumën e brinjeve në vërsi të ndryshorve, reduktojmë kufizatën gjashme dhe marim ekuacionin e 2 të sistemi që është 7x minus 4y barë me 26. Tani, e kemi formuar këtë sistem me këtë dy ekuacione që është 3x 5y barës me 0 dhe 7x 4y barës me 26. Po përdojmë metodën e eliminimit të njërës ndryshorë për zidin e këti sistemi. Atëherë fokusohemi të koficientët pra ndryshorës x që janë 3 e 7, 7. Për të eliminuar të ndryshore, atere të kë sistemi parë dë shumëzaj me minus 7, dhe të kë sistemi 2 dë shumëzaj me 3, dhe marim përkatsisht sistemin e ekuacioneve, minus 21x plus 3, 35y barës me 0, dhe 21x minus 12y barës me 138. Api 2 është, mbledhim anë për anë këto ekuacionet të sistemi dhe kemi eliminatë ndryshoria x, atëherë reduktojmë këpizat me y, që del 23y barës me 138, nga këtu y barës me 6. Së vëndsojmë blerën i gjetur për y të këshpreja e parë dhe kemi 3x barë minus 30, pra Bares me 0, x i nga këtu me vlerën 10. T hapi 3, se vëndësën të shpreja për bëtësën vlerët e x i dhe y, -y dhe gjemë që bëtësëja është 18 cm. Situata e dytë. Shuma e dy fishit e një numri me tre fishin e një numri tjetër është 4. Ndryshesa e tyre është 2. gjeni numrat që kur e lecëm këtë situat, kemi të bëjmë me dy ndryshore. Këtë ndryshore i nëjmë si të duham ne. X, në x ndryshore e parë, dhe y ndryshore e dytë. Formojmë sistemin e ekuacioneve me të dhenat e problemës atëhere 2 fishi i x-it plus tre fishin e epsilonit të barabart me 4. Dhe ndryshesa e x-it me epsilonin është 2. Atër gjith e gjithë problemi këthejet në zidin e këti sistemi që ju mund të zidin duke përdor ose metodën e eliminimit të njërës ndryshore ose metodën e zëvëndesimit. Ta një do të fokusami pak të këtë për ju në zëmësë. Si dhe tërë të pak, keni shpjegoni pse sistemi i formuar nga këto ekuacione x minus y bas me 3 dhe 2x minus 2y bas me 8 nuk ka zidi. Tek ushtrimi 2 është e njëta kërkes pra in, për sistemin x plus y bas me 3 dhe 3x plus 3y bas me 9. Do kërkuja për prej ush që këta dy sisteme të zidhni edhe grafikisht edhe algebrikisht dhe të nëzidhni për fundimet e duora. keni dhe ushtrimin 3-4. Për që të pashatësi që ju të gjatësi dhe se ushtrimëve, më komunikoni. Faleminderit për vëmendin të vaj.